Aki ishte në Verozha pakt me grekët kundërçanëve, a ishin ata bashkëpunëtorë të nazifashistëve, cila ishte arsyeja pse u shpallën kolaboracionistë, si vdiqën 2500 shqiptarë çam në territorin e shtetit shqiptar. Të nderuar teleshikues, përshëndetje, jemi së bashku në rubrikën Histori. Sot do trajtojmë çështjen çame me historianin e mirënjohur Hasan Bello. Hasan, faleminderit që pranove trajtosh të çështje. Faleminderit juve. Ishte gjeta. Kemi çështjen çame. Kemi genocidin kundër çamëve të njohur nga Greqia, por na intereson të dim cili ishte qëndrimi i, s'po themi shtetit shqiptar, sepse nuk ka pasur shtet të konsoliduar, por i autoriteteve shqiptare, pra i partizanëve, i Enver Hoxhës, gjatë genocidit, por dhe pas genocidit. Pra, çfarë mund të bënin partizanët të cilët e kontrollonin jugun e Shqipërisë, në ndim të çamëve dhe çfarë bën realisht? Atëherë, që gjatë luftës së botërore, grekët kishin filluar që në mënyrë sporadike të ushtronin masakra dhe tortura ose kërcënime ose dëbime ndaj popullsisë çame. Por në mënyrë të organizuar, eksodi çam ose genocidi çam fillon nga muaj gusht i 44-s deri në mars të 45-s. Partia Komuniste Shqiptare dhe regjimi komunist i asaj periudhe, ose më fal, forcat partizane, kishin marrëveshje me grekët dhe përpoqën që një pjesë të çamëve të mobilizonin përkrah forcave komuniste greke. Por çamët, duke njohur mentalitetin e grekëve që pavarësisht ndastive politike, kur vjen çështja tek çështja çamës ose tek interesat kombëtare mbajnë një qendrim unik, nuk pati një mobilizim të madh përkrah Partisë Komuniste Greke ose qoftë edhe forcave partizane në Shqipëri. Madje në këtë periudhë Enver Hoxha krijon edhe një çarje me elementin patriotik çam, që ishte përkrah Fronti Nacional Qërimtar, sepse batalioni çamëria ndryshon emrin, ja vendos Thanas Ziko, pra emrin e një minoritari. Kush ishte Thanas Ziko? Ishte një minoritar i cili kishte rënë dëshmor gjatë luftës botërore dhe ishte çam. Jo, nuk ishte çam. Ishte ortodoks, ishte minoritar. Ishte grek, grek okay. Po. Por emrin e batalionit çamëria e vendos Thanas Ziko dhe për këtë arsye një pjesë e drejtuesve të ose partizanëve që ishin me këtë batalion u shpërndan dhe u larguan duke u bashkuar me forcat nacionaliste shqiptare, me balli kombëtar, legalitetin e tjerë. Por kryesisht me ballin, se balli kishte influencë në jug. Për shembull, Hakir Rushiti, si ishte komandanti i këtij batalioni, largohet nga detyra dhe kalon me ballin kombëtar, sepse kupton që Enver Hoxha dhe PKSH-ja nuk ja kishin me sinqeritet çamëve. Që në këtë periudhë, që në periudhën e luftës pra. Ndërsa nga ana tjetër ka disa tentativa që Enver Hoxha dhe Partia Komuniste Greke të diskutojnë çështjen çamë, pra që popullsia mos prekej e tjerë, po grekët pavarësisht bashkëpunimit që kishin me forcat partizane, ndoqën politikën e tyre, pra ishin pro dëbimit të çamëve nga territori i tyre. Madje ata ishin përkrah edhe forcave të tjera kundërshtare greke, pra të djathtës greke që ishte e vinte në pikpyetje të ardhmë në shtetin shqiptar pas 44-s. Pra pavarësisht ishin komunistë bashkëpunonë me Verhoxhën. Grekët fundfare kishin interesat përbashkëta edhe komunistët grek nuk ishin internacional, por ishin për interesat kur vinte puna të kombëtare, po, shoviniste greke. Shoviniste greke pas 44-s e vinin pikpyetje perspektivën e shtetit shqiptar. Pastaj mbasi mbaron lufta dhe fillon eksodi, pra deri në mars të 45-s, shteti shqiptar nuk është se ka mbajtur një qendrim rigoroz dhe aq sa kishte mundësi për të mbështetur këta refugjat, sepse u dyndën me mira, me 10 mijë refugjatë. Sa mendohet sa mijë? 100 sa mijë. 100 sa mijë, 130 mijë. Tashi duhet par dokumentat e arkivave. Por mbi 100 mijë njerëz. Po, patjetër nga unë mendoj që mbi 100 mijë. Sepse ka shifra ndryshme, por akoma nuk i kemi konfirmuar fiks, pra unë pak në personalisht, por kjo popullsi e cila ishte në gjendje të mirushme, nuk gjeti atë mbështetje që duhej nga administrata e shtetit shqiptar. Kjo vetëm, jo vetëm për faktin se shteti jonë në atë periudhë ishte në gjendje shumë të keqe ekonomike, po edhe nga një lloj paragjykimi që leadershipi politik i Partisë Komuniste Shqiptare kishte ndaj çamëve, duke i konsideruar si njerëz që ishin në ndikimin e reaksionit, pra që ishin kundra komunizmit, kundra ideologjisë komuniste e tjerë. Pra ishin pro ballit kombëtar, pro nacionalizmit. Pra për arsye thellësisht politike, ideologjike. Pra politiko-ideologjike po thoni që shteti Enver Hoxhës nuk ka bërë sa duhet dhe sa ka mundur për popullsinë çame në Shqipëri. Po, madje kjo reflektohet edhe tek raportet e këshillave antifashist të çamëve, sepse edhe tek popullsia çame kishte disa këshilla
antifashist, por edhe nga raportet e misionit britanik Tiran, i cili i raporton Londrës, pra e prorëve vetë në Londrë, që administrata shtetit shqiptar, jo vetëm që nuk përbën ajsa duhet ndaj kësaj popullsie, po përmban një qëndrim deri diku dhe indiferent, pra neglizhues ndaj çamve. Për këto arsye, qofse grekët kishin vrarë mbi 5000 çam, 5500 diku, plus minus, në brendësi territorit shqiptar, për shkak të urisë dhe gjendjes të keq ekonomike, vdiqen rreth 2755 çam. Pra gjysma pra, të vrarëve. Pra gjysma të vrarëve vdiqen në brendësi territorit shqiptar nga uria, nga mungesa strahimit, por edhe nga smundit që ranë për këto arsye. Madje më shumë se sa regjimi komunist në Enver Hoxha, pra më shumë sa shteti shqiptar, në këtë periudhë ka ndikuar ose kontribut më të madh ka dhënë UNRWA. Pra një organizatë e Kombeve të Bashkuara për rindërtim dhe zhvillim. Pra ka dhënë diku te 1.450.000 dollar për në mbështetje të refugjatëve çam nga 45 deri në 46, ose fundi deri në 47. Pra më shumë kanë kontribuar ndërkombëtarët në periudhë se sa regjimi jon. Pra po thoni vetëm për arsye politike, po është e vërtet që çamët ishin bashkëpunëtor të nazistëve dhe fashistëve, sepse të gjitha pretendimet se për këtë, s'po them agresionin, po them një tendencë ndaj çamëve në Shqipëri, nuk kemi pse ta fshehim, e ka pasur shteti komunist këtë tendencë, duke na i parashitur si bashkëpunëtor të nazizmit dhe të fashizmit, ndërkohë un kam lexuar një libër të Jorgos Margaritis, bashkëpatriot të padëshiruar, flet për çamët dhe hebrejt në Greqi. Në Greqi. Dhe aty ai thot në mënyrë të dokumentuar, shkruan që grekët bashkëpunonin në mënyrë normale me administratën pushtuese italiane në Çamëri. Dhe kemi pastaj edhe një moment tjetër, i cili është tek qeveria e Meçovës, ku vllehët, po themi, ose grekët e veriu të Greqisë formojnë një qeveri e cila ishte pro-naziste. Pra pse vetëm çamët dalin si bashkëpunëtorë të nazizmit dhe të fashizmit, ndërkohë që grekët vetë nga ana e tyre nuk shohin këtë realitet, që edhe vetë grekët kanë bashkëpunuar, edhe të tjerët, pra Meçova, zona e Greqisë veriore, ka bërë zyrtarisht dhe në mënyrë publike një qeveri pro-naziste. Pra pse u veshët vetëm çamëve, pra pse quhen vetëm këta elementi reaksionar, pra ka diçka në prapavi dhe akuza për bashkëpunëtor të fashizmit është thjesht mbështjellësja dhe justifikimi, pra shihni diçka tjetër ju? Kjo është një pretekst për të legjitimuar politikën genocidale që grekët ndërmorën 44 deri në mars të 45-s. Studiuës shqiptarë por dhe të huaj, se që përmendët ju, kanë arritur në konkluzionin që më tepër sa çamët me gjermanët, me nazistën, kanë bashkëpunuar vetë grekët. Kanë pasur qeveri zyrtare në Meçovë. Pro naziste. Naziste. Nga ana tjetër, ka një përpjekje, ose një përpjekje në rrethana shumë të vështira, të Nuri Dinos në atë periudhë, një patrioti të Krajinës Çamërisë, i cili vinte nga një familje shumë e rëndësishme, për gjetur një farë mbështetje të nazistëve tek gjermanët në periudhë. Madje ai kërkon ndihmë nga nazistët, kërkon armë, municione për të armatosur regjimin që t'i bënin ballë represionit të forcave zerviste, me fjalë greke, por gjermanët, të cilët luanin me dy porta dhe kishin interesa më të mëdha me grekët sesa me shqiptarët, mbështesin elementin grek kundra shqiptarëve. Pra kjo nuk është e vërtetë. Madje në vitin 1947, regjimi komunist për të instrumentalizuar dhe për t'i bërë presion popullsisë çame, çfarë bën? Krijon komisione hetimore për të hetuar gjoja bashkëpunëtorët çam me Italinë dhe Gjermaninë naziste. Fillon duke i mbledhur deklarata një pjesë të popullsisë çame kundra pjesës tjetër. Pra për t'i përdorë gjoja kush janë bashkëpunëtorët çam me nazizmin e tjerë e tjerë. E gjitha kjo bëj thjesht për t'i përdorë dhe për të goditur ata refugjat çam ose intelektual patriot, të cilët nuk konformoheshin me vijën ideologjike të Partisë Komuniste Shqiptare. Se çfarë ndodh? Në 47-ën, regjimi komunist dhe Partia Komuniste Shqiptare bashkë me Enver Hoxhën nënshkruan një marrëveshje deri diku të fshehtë me Partinë Komuniste Greke dhe përfaqësuesit e forcave politike greke, disa forcave, por kryesisht Partinë Komuniste, sipas të cilës shteti shqiptar, i cili fillon të implikohet në konfliktin civil në Greqi, do të mobilizonte 3000 deri në 4000 çam për të marrë pjesë në pro-Partisë Komuniste Greke. Mirë po, popullsia çame, drejtuesit, intelektualët, disa aq sa kishte, patriotët çam në atë periudhë, me ato intuitën e vetë e kuptuan që kjo ishte një lojë në disfavor të interesave të kombëtarëve shqiptarë, por edhe të popullsisë çame.
Dhe sipas raporteve të sigurimit të shtetit edhe administratës së kohës, Çamo deklaronin që ne nuk u besëm grekëve, pavarësisht forcave politike, ku bëjmë pjesë, nuk u besëm grekëve, nuk kemi besim te grekët. Nga ana tjetër, ne mund të shkojmë në Greqi vetëm me flamurin e ushtrisë nacionale shqiptare, pra ushtrisë shqiptare, dhe jo me flamurin grek. Pra Çamo nuk pranuan të bëheshin pjesë e konfliktit civil në Greqi. Pavarësisht presionit, mekanizmave shtetëror dhe partiak të asaj periudhe, u arrit që të mobilizoheshin diku te 130 çam në konfliktin civil, pra përkra Partisë Komuniste Greke. Nga ana tjetër, kjo solli si rezultat një dhunë dhe represion të jashtëzakonshëm ndaj kësaj popullsie. Cila ishte arsyeja që çamut u shpallën të pabes? Përse në Verozha ju hoqi atyre shtetësinë greke? Përse gjatë regjimit komunist, çamët dhe kosovarët nuk lejoheshin të mbanin postet larta shtetërore? Propaganda që çamët i pabes ka filluar në këtë periudhë, me që çamët nuk u mobilizuan për krah Partisë Komuniste Greke. Po, jam kurioz për këtë. Po, që në këtë periudhë nuk i kanë mbajtur besën partisë. Nuk e mbajnë besën partisë, që ishte progresist. Do të thonë çamët janë pabesë sepse i dolën pabesë partisë. Po, çamët pabesë me thik në brezë. Ka shumë parula. E kanë poetizuar. Po, patjetër. Dhe ndaj çamëve fillon një fushat represioni, burgosje, terrori, përndjekje. Çamët dhe kosovarët, duke nisur që nga kjo periudhë, nga sigurimi i shtetit, ishin target dhe konsideroheshin si persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe kundra regjimit, pra kundra Partisë Komuniste Shqiptare. Pastaj, regjimi komunist në 53 arrin kulmin, kur me një vendim qeverie në periudhën e 53-shit, i heq shtetësinë greke popullsisë çame, pra refugjatëve çame, i heq shtetësinë. Ja hoqi regjimi komunist. Po, me vendim i qeverisë, me VKM, madje një VKM, e cila si pas qeverisë, do të mbaje e fshehur për një periudhë kohë, pra nuk është bërë publike që të botohen fletërorë zyrtare, por është vendim qeverie, me qëmë që mësë kishtë një impact negativ të popullësia, sepse në atë kohë, qoftë çamët, po edhe popullësia shqiptare, kishtë një lloj perceptimi. Për cila ishte prapavia, pse ja hoqën shtetësinë, cili ishte motivi? Tashi, në radhë parë, duhet theksoj që Byroja Juridike e Kuvendit Popullor në atë kohë, pra e parlamentit, i bën një relacion qeverisë, ku i thotë që ky vendim është bie në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare publike. Pra është vendim me norma ndërkombëtare, me fjalë. Pra mos e bëj këtë gjë. Mund të ketë pas disa arsye, nuk po hyj teorive konspiracionit, pra që mund të ketë pas një lloj bashkëpunimi, hajde merri vesh tash botën e nëndeshme të politikës shqiptare apo ballkanike, por këta nuk donin të merreshin më me një lloj minoriteti shqiptar brenda territorit vet, dhe donin të unifikonin gjithë. Mos kishin më probleme, plus që kur kishte zgjedhje ose në ushtri, në rast mobilizimi e tjerë, s'donin të kishin më probleme, por arsyet e vërteta ne ende sot kësaj dite nuk i dim, por dim pasojat. Pasojat janë shumë të mëdha, sepse pas 91-shit kur ra komunizmi dhe ne fare mirë mund të kërkonim nga shteti grek dhe nga organizata ndërkombëtare disa të drejta për shtetësit grek, por me origjinë shqiptare, pra me çamët që kishin shtetësinë greke. Sot ne nuk e kemi më këtë drejtë, sepse me vendim qeverisë 53-shin e gjithë kjo popullsi konsiderohet si shtetës shqiptar. Kjo është interesante sepse këtë ne nuk e dim, nuk është trajtuar në Shqipëri. Më lejo të shoj diçka. Mund të kuptohet, unë nga ana ime e mirë kuptoj deri diku nëse çamët dhe kosovarët do kenë mirëpritur ushtrinë gjermane dhe ushtrinë italiane. Po. Për shkak se ishin në minoritet në një shtet tjetër. Po. Dhe ju ka interesuar që të prishet ai rend ndërkombëtar i kufive, pra konferenca e Londrës dhe konferenca e Versailles e 19-s, dhe të vendoset një rend tjetër pro-tyre. Por, ajo që unë nuk kuptoj është si ka mundësi që propagandën e Greqis, mbi të cilën Greqia i ka spastruar çamët, e merë dhe adopton shteti shqiptar. Pra mund të themi këtu që kemi shtetin shqiptar në thonjza të shitur, i cili merë dhe adopton propagandë një shtetit tjetër që i ka spastruar në emër të asaj propagandë dhe e bën si thua politikë zyrtare ose agitacion zyrtar, sepse edhe unë që jam datëlindja 89-ta, i kam bërritur këto, çamët dhe kosovarët janë të pabes, nuk mund të besohet, pra paska qenë arsyeja që nuk kishin besnik ndaj partisë. Pra si ka mundësi, si shpjegoni këtë ju, që merët propagandë një shteti dhe bëhet agitacion zyrtar i shtetit komunist. Atëherë, në radhë parë, du të kemi parasysh që nga 44 mbrapa, në Shqipëri, shteti ka qenë kundra kombit.
Shteti kundra kombit. Shteti kundra kombit, kundra interesave kombëtare. Pra janë mbivendosur interesat ideologjike, partijake ose klanore kundra interesave kombëtare. Kjo është një arsye, pra arsyet ideologjike. Pra këtë desha të di. Po, ka mund të ketë arsye të cilat ne akoma nuk i kemi studiuar sa ç'duhet. Duhet kemi parasysh që një pjesë e konsiderueshme e administratës në nivelit mesëm, po pse jo edhe të lartën verhoxhës, përbëhen nga minoritar ose nga njerëz që vinin nga pra nga persona që kishin simpati nga filogrek. Nga filogrek, nga rreti i Greqisë. Po, qoftë aspekti ideologjik, qoftë aspekti i formimit ose i përardhjes origjinës së këtyre nënpunësve të nivelit mesëm dhe të lartë të administratës së regjimit komunist, kanë ndikuar që regjimi në atë kohë të mbante këto qëndrime kundra popullsisë çame dhe kosovarëve. Por politika diskriminuese dhe apartheidit, apartheidi do theksuar, pse apartheidit kundra çamëve dhe kosovarëve në Shqipërinë e 44-90-s, është shumë e rëndësishme sepse ose konfirmohet faktohet edhe nga fakti se në nivelat të larta të administratës dhe qeverisë shqiptare nuk ka pasur çamë dhe kosovar. Nuk ka pasur. Po të marrësh listën e qeverive shqiptare nga 44 deri në 91-shin, edhe më vonë po deshe, po të paktën për regjimin komunist, do të kemi parasysh që leadershipi jon politik është përpjekur që çamët 1 dhe kosovarët 2 mos vënin pjesë në nivele kaq të larta. Po pse, si garanci ndaj Jugosllavisë dhe ndaj Greqisë apo për një urrëti vetjake ose për çmim vetjak? Në radh park këta është një lloj koncesioni që Enver Hoxha dhe drejtuesit e PKSH-s i bëjnë Jugosllavisë dhe Greqisë. Pra i thonë që unë nuk do të mbështes popullsitë me origjinë nga Greqia dhe Jugosllavia, të cilat jetojnë në Shqipëri. Ka qenë presion i vazhdueshëm. Pra është linj politik. Linj politike që nga 13-a kur krijohet shteti shqiptar, pra qeveritë jugoslave dhe greke gjithmonë kanë bënë presion qeverive shqiptare që në funksionet e larta drejtuese mos ketë kosovarë dhe çam. Sepse edhe Fanoli, i cili përdor Hasan Prishtinën, përdor Bajram Curin, kur vjen puna që merr qeverinë, pra bëhet kryeministër, gjë e parë që bën, largon gjithë irredentistët, Bajram Curin nxjerr pension, rezervë, madje nga ana tjetër dërgon edhe ministrit të jashtëm Jugosllav, Ninčić, i dërgon një telegram ku i thotë që unë do spastroj nga administrata ose nga funksionet drejtuese të gjithë irredentistët kosovarë. Pra është një kompleks, po edhe presion, që politikanët shqiptarë e kanë ditur, kanë qenë konscient se çfarë do Serbia dhe Greqia dhe s'ka nevojë të kërkojnë ato. Ato e kanë zbatuar vetë. Kanë zbatuar vetë. Dhe Enver Hoxha ishte një nga drejtuesit politik të shtetit shqiptar, i cili ishte mikluar, sponsorizuar dhe mbështetur nga serbët për të ardhur në pushtet. Pra, do thot në Tiranë ne kemi pasur një problem në kuptimin nacionalist dhe kombëtarist, pra ajo që thoni ju shteti kundër kombit. Pa. Dhe nuk na mbetet tjetër vetëm se të ndërtojmë një shtet pro kombit dhe të bëjmë Tiranën një qendër të dashur për nacionalistët dhe për patriotët shqiptar. Hasan, unë të falenderoj që trajtove me mua këtë çështje. Ju faleminderit juve. Nderuar televizionistë, ishim me historianin Hasan Bello për të trajtuar çështjen e çamëve dhe qëndrimin e shtetit komunist ndaj refugjatëve çam në Shqipëri. Bashk do të shihemi në tema të tjera të rubrikës histori. Ju faleminderit për vëmendjen.